Ministri i jashtëm shqiptar Ditmir Bushati është takuar në Paris me ministrin e brendshëm të Francës Gerald Colomb, ndërsa i pranishëm ka qenë edhe ish ministri i brendshëm i Shqipërisë Fatmir Xhafaj, që është konfirmuar nga kryeministri Edi Rama në të njëjtin pozicion në qeverinë e ardhshme. Gjatë bisedës palët kanë diskutuar çështje me interes të përbashkët, por më kryesisht është folur për luftën kundër fenomenit negativ të emigracionit jashtëligjshëm. Mësohet se dy zyrtarët kanë rënë dakord për të bashkëpunuar më gjërësisht edhe në sektor të tjerë, ndërsa prioritet mbetet shkëmbimi informacioneve mes agjensive respektive në kohë sa më të shpejtë. Gjatë qëndrimit të tij në Francë, ministri Bushati ka patur edhe një takim me homologën e tij, Nathalie Loiseau. Në qendër të dialogut ka qenë mundësia e forcimit të bashkëpunimit të ndërsjellët në fusha me interes të përbashkët. Edhe në bisedën me shefen e diplomacisë franceze është folur për emigracionin e jashtëligjshëm si një fenomen që duhet të luftohet nga të dyja palët. Ministre Loiseau ka shprehur edhe njëherë vendosmërinë e Parisit zyrtar për të përkrahur Shqipërinë në rrugën e saj drejt integrimit në organizmat evropiane, duke mbështetur zbatimin e reformave që do t'i lejojnë vendit tonë të hapin e radhës në këtë drejtim. Vizita e Bushatit konsiderohet si një konfirmim i vazhdimësisë së bashkëpunimit mes dy vendeve, pas vizitës së kryeministrit Edi Rama më datë 28 mars, ku u firmos një marrëveshje kooperimi.